Për zhvillimet më të fundit politike në vend, në studio do të kemi të ftuar deputetin e Partisë Demokratike, zotin Dritan Sheu, me të cilin do të bëjmë komente pra lidhur me zgjedhjet parlamentare të datës 23 qershor, po ashtu edhe me koalicionet e mundshme të cilat priten të realizohen për këto zgjedhje, sigurisht duke u ndalur në vizitën e djeshme të komisionerit për zgjerimin Stefan Fylle në kryeqytet dhe me tre ligjet të cilat kërkohen nga ndërkombëtarët, pra me kusht janë një kusht pra që Shqipërisë të jepet statusi i vendit kandidat. Zoti Sheu, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Faleminderit që erdhe. Faleminderit juve. Në fakt, doja ta nisja lidhur me mbledhjen e sotme të Komisionit Kuvendor të Ligjeve dhe për ligjin e armëve, i cili ligjin e ndryshuar më saktë që është diskutuar sot. E ka refuzuar opozita, pse? Ishte një veprim për mua absurd dhe i pakuptueshëm i opozitës, ose mirë themi në vazhdim e veprimeve të asaj që ata po ndjekin kot e fundit për të tentuar të bllokojnë veprimtaritë sa më shumë të parlamentit, për të tentuar të kryer me gullnaje të paqëna, pra për të krijuar realisht një situatë e cila nuk i përshtatet interesave dhe gjendjes reale. Por gjithashtu do thoja që ishte edhe një qëndrim konfuz i opozitës, deklarata as pak të qarta të saj që flasin për një gjendje konfuzionale që kësonë bërnda saj në prizmin e orientimit politik të saj. Ligji që erdi është një ligj krejt normal, një ligj teknik, një ligj cili ka të bëj me të drejtën e mbajtjes së armëve, të prodhimit, të ruajtjes, të transportit të armëve, pra, ku nuk përfshihen forcat armatosura, pra, është një ligj cili kërkon të përmirësoj ligjin e vitit 92, sepse ligji i parë është miratuar në vitin 92, është një kohë gjatë, ligja e hershëm ka qenë miratuar për në një kushe caktuar, në një njohuri të caktuar, në një gjendje të caktuar, sot kemi gjërat kanë ndryshuar shumë, pra ashtu si shumë ligje janë kanë ndryshuar, janë rinovuar, janë ri aprovuar, edhe kjo është një ligjë në të vazhdë, një ligjë normal i cili kërkon të përmirësoj rregullat e lojës, t'i standardizoj, t'i kodifikoj, të shtoj kontrolet, të minimizoj problemet, minimizoj rreziqet. Pra një ligje i cili ka arë si problem, si procesi, si nevoje, procesi të zhvillimit të vëndin tonë në këtë periud. Opozita realisht kërkoj të përdori të ligjë së pari njerë për të kryor akuza nga më të ndryshmet, që nuk janë as pak të vërteta. Së dyti, kishë një konfuzion totalë në qëndrimin e saj nda e kësaj ligji, në këti ligji, dhe që nuk e votoj, e votoj kundër në parim. Dhe pasaj, për çuditimet madhe, kur hym në diskutimin nën për nën, filloj të diskutoj nën për nën. Normalisht një forcë politike, cila voton kundër një ligji në parim, nuk e pranon në parim, nuk hym pasaj nën për nën në diskutimin e ti. Pra, ishte një gjendje konfuzionale e opozitës, e Partisë Socialiste, e drejtuzve të saj në Komisionin e Ligjeve, e cila rrërish u shprej qarësisht gjatë diskutimit të këti ligji, ligji cili unë besoj dhe jam i bindur që do të miratohet, do të kalojës është një ligji normal, një ligji nevojshëm, me përmisimet që i bëhe në Komisionet Ligjeve, apo dhe Komisionet tjera janë përmisime normale, në cilat ishte e pritur bashkëpunimi i opozitës, por që në fillim opozita ishte realishtë kresisht negativiste dhe kresisht obstruktive në ti ligji, duke shprehur në këtë mënyrë një filozofi obstruksionin që ajo për ndjek në mënyrë të vazhduar tashmë në ligje shumë të rëndësishme që duhet të kaluara në parlamentin shqiptar, po edhe në proceset të ndryshme të jetës politike apo jetës ligjore të vëndit tonë. Zoti Gjafaj dhe Zoti Blushin në fakt janë edhur dyshim të dhe në faktin nëse deputetve mund t'ju duhet mbajtja e një arme zjarri. Unë e a thash edhe në komision, ishin slogane krejt populiste. Ligji ka ato element kryesisht në këtë drejtim që ka pas ligji i vjetër, i vitit 92, me disa kufizime bile më tepër, dhe shpreh dhe përcakton kategorit e njerëzve që mund të mbajnë armë, jo se do të mbajnë armë, po që mund të mbajnë armë, kategorit cilat për dyshim për disa arsye ligji i quan si kategorit e mundshme për të mbajtur armë, që fillon që nga njerëz që merren me tregti, që njerëz që kanë një aktivitet publik, njërës të tjerë që janë, pra, njërës realisht
të cilët kanë edhe një farë sigurie që nuk janë të lidhur me botën e krimit, në punë të tyre që janë njerëz identifikueshëm, njerëz me një pozicion që mund të mbajnë armë për arsye nga më të ndryshmet. Pra, është diçka normale në këtë ligj kjo gjë, nuk është se ka qenë re. Ka qenë që në vitin 92 dhe gjithmonë ka ngelur me gjithë ndryshimet që janë bërë ligjit i vitit 92 në këto vite dhe që nuk janë bërë pak ndryshime. Pra, mënyra se si opozita hodhi shashka në këtë drejtim, krijoi zhurmë të kota, për mua tregon që opozita fatkesish është e varfër në objektiva, është e varfër në ide, është e varfër në produktivitet, dhe prandaj kapet në basi dhe elemente dhe kërkon të krijoj vetëm tymnaja. Për të folur për statusin kandidatë të Shqipërisë, sërish ditën e djeshme, komisioneri Stefan Fylle ka qenë në Shqipëri, është takuar me krerët të partive kryesore politike, me kryeministrin Berisha dhe me kreun socialiste Edi Rama. Ka pas efekt vizita e komisionerit Fylle? Burime jo zyrtare thonë që kanë filluar ndërkaq tratativat PD-PS, unë nuk e di sa efekt ka pasur, sepse nëse do të ketë efekt në një pikë, do ta ketë me zotin Rama. Do ta ketë me leadershipin e Partisë Socialiste, të cilët prej vitesh po bllokojnë procesin e integrimit të Shqipërisë. Kanë vendosur një mur në rrugën e proceseve të integrimit të Shqipërisë dhe të Bashkimit Evropian. Këtë tashmë Shqipëri e din të gjithë, që nga i vogli dhe te i madhi, nuk besoj se mund të ketë qytetar shqiptar që nuk e ka të qartë të gjë. Fatmirësisht këtë tashmë e din miqtan në Europë, e din në Bruksel, dhe kjo detyroi zotin Fylle që të vinte me kaq ngutë që erdhi me këtë vizitë së tij që nuk kisha as shumë e programuar pikrisht për të bërë që opozita të heqë dorë nga roli i saj obstruktiv. Unë e thashë pak përpara. Opozita është po fokusohet gjithmonë më tepër me afrimin e zgjedhjeve në një rol obstruktiv. Dhe këtë, dhe padyshim, mëkati më i madh i saj, unë do të thoja krimi që ata po bëjnë ndaj shqiptarëve kudo ku janë, është pikrisht bllokimi i procesit integrimit, që është objektivi jonë më i madh, që është padyshim aspirata jonë më e madhe dhe që është nevoja më e madhe shqiptarëve kudo që janë integrimi sa më shpejt i Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Pra, do ketë pas efekt, unë nuk di të them drejtën të gjë, nuk mund të gjykoj sot të punë, le ta lëm kohës, të gjykojmë kohës së shkurtër. Të gjithë shpresojmë që zoti Rama më në fund të kthehet në racionalitet, të heqë dorë nga politika bllokuese, të mendojë në radhë të parë për intereset e mëdha të vendit, të cilat i ka shqenuar në gjithë këto vite, dhe të jetë bashkëpunues pikrisht që të mjaftojmë të tre ligje shumë të thjeshta, që nuk kanë asgjë, dhe të neve të na jepet e drejta për të marrë statusin e vendit kandidat. Ka pas njëra nga opozita për bashkëpunim sot paktën? Sot, unë i thash, Komisioni i Ligjeve në këtë ligj ka thënë që kaluar, që kaluam, ishte e kundërta. Shpresojmë që të ketë në këto tre ligje, në të ardhmen. Megjithatë, unë e marr me shumë rezerva këto gjëra, sepse ka pas presione të mëdha me zotin Rama, ishte zonja Clinton që erdhi në Shqipëri, dhe fjalimi i saj ishte me gjithmon vizionar dhe shtys për të ecur në këtë rrugë. Ishte zoti Murr nga State Departmenti që erdhi dhe tha qartësisht që lërin qytetet e tjera miratorin këto tre ligje. Kanë qenë të gjitha deklaratat e liderëve të Bashkimit Evropian, që nga ministri i jashtëm e Kipros që është ishin presidencë në radhës, dhe të gjithë tjerët që thanë shkaku i vetëm bllokimit janë këto tre ligje që fatkeqësisht Partia Socialiste në mënyrën më absurde dhe më kriminale, do të them, reale, ndaj fateve të vendit, po i bllokon dhe po bën që Shqipëria të humbi trenat e integrimit njëri mbas tjetrit në këto tre vite si pasaj e politikave saj. Unë mendoj se në këtë mënyrë zoti Rama dhe ata cilët bën pjestar në këtë politikë blokuse, mbartin me veten e tyre, mbi koshiencën e tyre, pa dëshim një peshë të madhe që zorë se da shlyen. Ka vën kushte Partia Socialiste për të miratuar këtë tre ligje. Mos po tregohet kok fort majorancën që nuk çedon asnjë nga pikat nga kushtet që janë propozuar. Nuk ka asnjë kusht që lidhet me këto tre ligje. Nuk është bërë asnjë propozim konkret që thuhet që ne kërkojmë të amendament për këtë ligj, kërkojmë të ndryshim për këtë ligj, dhe që majoranca nuk e ka pranuar në mënyrë që ata të ndryshojnë ligjet, në mënyrë që ata të votojnë të tre ligje. Këto tre ligje kërkojnë edhe votat e tyre, që ti miratojmë të detyrim së bashku dhe diskutojmë tre ligje. Qose ti vë kushte që nuk lidhen me ligjet fare, dhe që nuk janë as në objekt
i mënyrë i mundësisë zgjidhjes së Partisë Demokratike nga ana politike, pa dyshim ti bllokon, ti kërkon të bllokosh, ti kërkon të ti mohosh shqiptarëve një drejtë të madhe, që është drejta e integrimit. Unë jam i bindur se për këtë gjë shqiptarët do ta thonë qartësisht fjalën e tyre në 23 qershor me votën kundër që do japin bllokimit dhe pa dyshim me mbështetjen që do japin Partisë Demokratike. Koalicioni PD-LSI ka rezultuar i suksesshëm deri tani, do të vijojë gjatë zgjedhjeve të 23 qershorit dhe pas tyre? Jo, nuk më takon mua të deklaroj sot do vijojë apo nuk do vijojë, kanë vendime të partive që merren. Kjo është demokracia, dhe Shqipëria tashmë ka një demokraci funksionale, por unë do them të gjatë që kam edhe herë tjera, që unë nuk shof asnjë arsye pse ky koalicion mos vazhdoi. Faktikisht ky koalicion ka qenë i suksesshëm. Qeveria Berisha, e cila ka qenë përbërë nga forcat e koalicionit, një koalicion real, jo fiktiv, ka pas suksese të mëdha në procesit e reformave, në procesin e zhvillimit të vendit, në procesin e stabilitetit ekonomik, në procesin e integrimit dhe të marrëdhënies me jashtë, mos harrojmë se liberalizuan vizat, mos harrojmë se Shqipëria mjafton të miratoj tre ligje që i ka bllokuar Zoti Rama dhe me statusin e vendit kandidat për mbashkimin evropian. Mos harrojmë se gjatë kësaj periudhe Shqipëria realisht është një vend i cili ka forcuar dinjitetin e saj, ka forcuar pozicionin e saj. Dhe Shqipëria padyshim është një vend i cili ka bërë hapa të mëdha përpara në këtë periudhë. Pra ky koalicion ka qenë i suksesshëm. Dhe si tillë unë nuk shoh ndonjë arsye pse mos ripërsëritet. Dhe duke njohur filozofinë tonë dhe mungesën e kompleksive që ekziston në Partinë Demokratike dhe te kryeministri, unë jam bindur që do të ecet edhe një zgjerimi të mëdhenj koalicionit. Pikërisht sepse në këtë mënyrë do qeveriset më suksesshëm në 4 vjeçarin e ardhshëm, mbas fitores së Partisë Demokratike, se pa dyshim forca kryesore e koalicionit është Partia Demokratike në zgjedhjet e qershorit të këtij viti. Ka dalë një deklaratë për mediat, zoti Ilir Meta, pas ditën e sotme, ka dalë i qeshur. Po, ka oferta nga të gjitha, të paktën nga dy partitë kryesore, por është i sigurt që do të bëhet. Dëgjova deklaratën e zotit Meta, pa dyshim është drejta e tyre të diskutojnë, të vendosin. Do kemi më shumë deputet pas 23 qershorit. Zoti Meta kështu deklaroi që vendimin do ta marrin rreth mesit të prillit. Gjatë konventës. Është e drejta asaj forse politike, pa dyshim, kjo është demokracia. Unë thash, atë që kam konstatuar një koalicion, i cili ka qenë një koalicion, me gjithmonë i suksesshëm, një koalicion ku pjesëtarët e tij kanë ndier veten mirë brenda koalicionit, një koalicion demokratik, gjithë përfshirës, një koalicion ashtu ka realizuar objektivat programore të tij, mbi cilat u ndërtua. Cila është letra më e fortë që ka dhënë Partia Demokratike dhe për të cilën domethënë mund të bazohet dhe është e bindur që do e përdor për të fituar zgjedhjet e 23 qershorit? Shiko, letra më e fortë që ka Partia Demokratike, unë mendoj se Partia Demokratike nuk ka një letër vetëm në dorën e saj. Partia Demokratike ka volume të tëra në veten e saj që i japin mundësinë dhe sigurinë e fitores në 23 qershor. Pa u ngatruar në histori dhe në rolin e madh që Partia Demokratike ka pasur në të gjithë zhvillimin e Shqipërisë, le të përqendrohemi në momentet e fundit që thash pak më parë, në ato arritje të mëdha që Shqipëria ka pasur këto vite, në realizimin e programit ton, premtimeve tona elektorale dhe në këto ndryshime që ne kemi që Shqipëria ka pasur në këto vite të qeverisë së Partisë Demokratike. Pa dyshim janë të mëdha. Pra, Partia Demokratike shkon në këto zgjedhje me balli lart, po ta themi kështu, dhe me sigurinë e plot në atë që ka realizuar, pra në sigurinë e plot të një diskutimi të hapur me elektoratin, në sigurinë e plot të asaj që elektorati e kupton atë që Partia Demokratike ka bërë dhe që qeverisja e saj ka bërë në këto vite, pra realisht me premtime të realizuar, dhe kjo nuk është gjë e vogël, kjo është gjë shumë e madhe. Aq më shumë në një periudhë të vështirë të vendeve përreth, të hapësirës evropiane, në periudhë të vështirë ekonomike, të një krizë ekonomike botërore, të cilës Shqipëria ka rezistuar, dhe jo vetëm që ka rezistuar, por ka ditur të zhvillohet dhe ngrihet pozitivisht në këto kushte. Unë mendoj se kjo është një merit e madhe e qeverisë
së Partisë Demokratike, Qeverisë Koalicionit e Kryeministrit, një merit për cilën, pa dyshim, populli shqiptar do t'ja shpërblej me një vot të re në 23 qershor për një mandat të dytë. Nga ana tjetër, mendoj se Partia Demokratike është forca më progresive në vizion, por forca më progresive shqiptare në filozofinë e saj, në mendimin e saj, pra është forca e vetme e cila sot në Shqipëri mund të ketë një vizion krejtësisht progresiv për të ardhmen dhe real për të bërë hapat e tjera që i duhen vendit tonë, qoftë në procesin e zhvillimit ekonomik, qoftë procesin stabilitetit, qoftë procesin integrimit, qoftë edhe procesin e mbrojtjes shqiptarëve kudo që janë dhe të interesave të tyre. Po nëse Shqipëria nuk e merr statusin e vendit kandidat, çfarë do të thotë kjo për Partinë Demokratike? Unë mendoj që nëse Shqipëria nuk e merr statusin e vendit kandidat deri në zgjedhje, kjo do të thotë që shqiptarët do të mendojnë thellësisht. Dhe duke pasur vën Partisë Demokratike, duke qenë se e ka premtuar që nuk mundet të vën fajin Partisë Demokratike kur Brukseli thotë qartësisht që miratoni të tre ligjet e statusin e keni. Kur Washingtoni thotë qartësisht, miratoni të tre ligjet e statusin e keni. Dhe kur këto tre ligje nuk po miratohen vetëm sepse mungojnë votat që duhen nga Partia Socialiste, nga grupi parlamentar që drejtohet nga Partia Socialiste, nga një po e Zotit Rama, që nuk po e jep. Pra unë mendoj se shqiptarët janë të mençur. Shqiptarët e kuptojnë qartësisht realitetin. Dhe pra shqiptarët me votën e tyre thashë në fillim fare do të ndëshkojnë ata që kanë ngritur këtë mur bllokimi në procesin e integrimit të Shqipërisë. Kjo është më shumë se kaq Partia Demokratike nuk ka ç'bëj. Fatkeqësisht këto ligje që të miratohen duan 2/3 votave. Se po donin 71, ne do kishim miratuar. Po duan 2/3 dhe janë pikërisht ato tre ligje që bllokohen nga Partia Socialiste. Ku ne kemi miratuar shumë ligje të tjera gjatë kësaj periudhe, mbi 20 me 2/3 votave. Dhe pikërisht ato tre ligje që kërkohen nga Brukseli për status kandidatit, për cilin edhe sot e fyle pak ditë para, blokohen me cinizëm nga urdhra absurd që vinë nga Zoti Rama, leadershipi i PS-s. Zoti Sheu, pashtu si kryeministri Berisha e Partia Socialist Rama është i bindur që Partia Socialiste do të realizojnë fitore të thellë në zgjedhjet e 23 qershorit. Nga i vjen kjo bindje? Po mua më duket se nuk është kështu. Nga sa shoh nga shenjat që janë, nga mënyra se si sulmohet procesi zgjedhor, nga mënyra se si kërkohen të gjendet alibira. Jo, në fakt deklaratat e Ramës edhe të deputetëve të tjerë PS-s kanë qenë që pavarësisht skemës që ndiqen, deklaratat mund të bien si të duash, por ama ku vjen puna për të stuar në terren, kërkohen vazhdimisht element të cilët kërkojnë të sabotojnë, të pengojnë, të bllokojnë procesin zgjedhor, që nga komisionerët e PS-s në KQZ, që nga sjellja në parlament, që nga mënyrat e tjera se si sillen ndaj procesit zgjedhor. Pra tipet për shtypja, që po luhet pa e loj, që luhet edhe para 2009-ës, në zgjedhjeve 2009-ës flasë, edhe para zgjedhjeve lokale, kur u kërkuan të gjene element për të kontestuar pasaj rezultatin, për shumë mos haroj ma here, u bë gjitha ajo zhurmë me madhe për kartat e identitetit, për asgjë. Pse? Sepse Zoti Rama e dinte që do humbte zgjedhjet. Dhe përdori pasaj për kontestuar rezultatin, përdori pasaj për ngritur çadrat, për të bllokuar rrugët, për të nxjerrë deputetët në rrugë, për të krijuar dhe që arriti pasaj deri me agresion ndaj institucioneve shqiptare si 21 janar. Edhe sot duket një para përgatitje të tillë pikrisht për të sikuar pasaj parashtyve të brendshme brenda PS-s, humbjen në këto zgjedhje që për mua është e sigurt, është e qartë, sepse realisht nuk mundet të jepet pushteti një force politike e cila së pari nuk sillet në mënyrë demokratike, së dyti nuk ka vizione, nuk ka projekte, së treti ka treguar lideri i saj që kur ka qenë në drejtim të institucioneve të rëndësishme siç është Bashkia e Tiranës nuk ka ditur të drejtojë, së katërti e cila bllokon me koshiencë, me cinizëm procesin e integrimit të Shqipërisë, që është procesi më madhor për gjithë shqiptarët kudo ku janë. 20 deri në 30 parti, ka që është numëri i partive me cilat socialiste do të bëjnë koalicion për zgjedhjet e 23 qershorit, si ishin i këtë koalicion? Qiko, emra mund kesh plot. Emra mund kesh plot. Nësi ka ato emra, qa kanë me vete? Qa konsistencë kanë? Qfarë sjellin? Unë shofë që janë emra. Janë vetëm emra kryetarësh, apo emra partish,
paprurje njerëzit kanë mbrapa, njerëzit kanë mbrapa. Një koalicion nuk kërkon emra kryetarësh apo emra partish. Një koalicion kërkon masë elektorati që të bashkohet dhe të përbëj shumicën. Këtë gjë nuk e shoh koalicionin e majt. Përkundër, shoh që dhe forca politike të tjera që kanë konsistencë, po e kanë braktisur dhe po e braktisin atë koalicion. Mos shikoni që po bëjnë kolegët e BDNjësh, për shembull, apo demokristianët, apo të tjerë, të cilët e kanë braktisur, të tjerë po e braktisin, sepse realisht po e kuptojnë dhe kanë të qartë që së pari njërë, Zoti Rama nuk ditë ndërtoj koalicione, nuk ditë kryej ura bashkëpunimi midis aleatëve, për kundrazi. Së dyti, për ata është e qartë që filozofia të koalicioni bie ndesh me interesat e vendit, dhe së treti, janë të bindur për humbin e atij koalicioni, pra nuk duan të jenë anë humbit. Mos po presin që situata të jetë më e kristalizuar për të marrë një vendim? Më duket se rrota është e kristalizuar, nuk është se nuk është e kristalizuar. Të gjitha të dhënat dhe testimet e fundit që janë bërë, qoftë ato që ka bërë vetë opozita, e tregojnë të gjë, flasin të gjitha për infitore të Partisë Demokratike, flasin të gjitha për humbjet partisaniste. Jo, në fakt, sondajet e Partisë Socialiste flasin për fitore të thellë madje të Partisë Socialiste. Sondajet artificiale të bëra në zyrat e PS-s janë të gjë. Sondajet reale që ata vetë kanë bërë, në teren flasin për ndryshe. E kjo është e vërteta. Pra, unë mendoj që tashmë situata është e kristalizuar qartësisht dhe fletë qartësisht për fitoren tonë. Po, për zgjedhjet, do më thonë duke mbetur të zgjedhjet e data 23 qershor, qëfar roli me ndoni se do të ketë partia e Bamir Topit? Shiko, fryma për mua nuk është akoma parti. Do të thonë, është një frymë e paprovuar, që nuk është një parti, nuk është një forcë politike reale dhe e rrahur në periudhë elektorale. Së dyti, pozicioni i saj tashmë është i qartë. Pozicioni i saj është identifikuar. Ata kanë identifikuar veten me Zotin Rama, me Partinë Socialiste, me umbrellën e Zotit Rama. Kjo është dukur në të gjithë këtë periudhë kohore dhe zhvillimet e kësaj periudhe, qoftë të veprime individuale të liderit saj, qoftë dhe të pozicionet politike të asaj force politike. Që du, i lem, nuk të përmënd gjerat e veprime individuale, por do marrë një element politik shumë të rëndësishëm. Duhet i miralist. Një forcë politike që kërkon rotacion sot në Shqipëri, dhe që thotë Shqipëria duhet bëjë rotacion e politik, që kërkon? Kërkon tikin nga pushteti qendra djath, pra strumbullari saj që është Partia Demokratike, dhe të vi qendra majt, dhe strumbullari saj që është Partia Socialiste. Pra një forcë e tillë, e cila sot thret dhe kërkon rotacion politik, e ka rreshtuar veten e saj qartësisht dhe ka vendosur veten e saj qartësisht dhe definitivisht në umbrellën e Zotit Rama. Pra, ajo forcë politike, ajo frymë, është një çështje e koalicionit të majt, ka probleme me brenda koalicionit të majt, dhe të zgjidhë çështjen e saj brenda koalicionit të majt. Ky është për mua një vendim i qartë i tyre, i marrë në vullnet të tyre. Nuk do të komente mirë apo keq, pse e qysh, por ky është një pozicion i tyre. Pra, nuk ka të bëjë me ne. Ne kemi elektoratin tonë, elektoratin e qendrës së djathtë, elektoratin fitimtar të zgjidhjeve 23 qershorit, elektoratin mbi cilin bazohet fitore jonë. Zoti Sheu, falenderoj për bisedën në studio. Faleminderit ju. Faleminderit për komentet tuaja.